Plotësim ndryshimi i ligjit për armët dhe jati për armët, pajisjet dhe municion të institucioneve të sigurisë në vend do t'ja shehajrin edhe forca e sigurisë të Kosovës. Me ndryshime që do të pësojnë këto dy ligje, parashihet që dhe kjo forcë të jetë pjesë e tyre. Përfshirjen e FSK-s në këto dy ligje, Nureddin Bishi, antari Komisionit për punë të brendshme dhe siguri, e konsideron si avantaj në këtë fazë. Tash një formë jap një pozitë veçantë edhe forcat e matosa, dhe pse një formë e ka qenë si endar për mu kompetencës të tashme që fare kanë FSK-ja që komati për aspektin e emergjensa, me gjithse me emergjensa kalva edhe me forcat e matosa, dhe se cilit vend edhe NATO ka një aspekt të angazhimit edhe në emergjensa. Pra, flasëm për aspektet apo kompetencë që do të fitoj me riemrim apo me transformim edhe aspektin e mbrojtjes suverenitetit të tërësisë territoriale të Kosovës. Grupët punuese të këtij komisioni kanë hartuar së bashku me Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe ekspertët ndërkombëtar ndryshimet e këtyre ligjeve. Komisioni pritet që në mbledhjen e ardhshme të shqyrtojnë ndryshimet dhe këto të fundit t'i përcjell për në kuvend. Ibishi ka thënë se për shkak se këto ligje kanë qenë mbi standardet evropiane dhe nuk kanë qenë të zbatueshme në Kosovë, janë ndryshuar dhe janë bërë në përputhje me dispozitat e Bashkimit Evropian. Ai ka sqaruar se me formimin e forcave të armatosura të Kosovës do të ketë ligj të veçantë, por ky ligj do të vijë vetëm pas ndryshimeve kushtetuese dhe miratimit të ligjit që lejon formimin e forcave të armatosura të Kosovës.